Atë unë jam ajo që zoj debatin zirit, do çështje për të diskutuar në pikë të rrafshit, kështu që takimin e parë kemi pas aty. Edhe normalisht profesioni luni rol shumë të rëndësishëm, sepse kuptohemi, i dim, normalisht kur themi prej punë diskutojmë, kemi për çka diskutojmë, sepse ndajmë të njëjtin profesion, të njëjtat mendime, të njëjtat preokupime, edhe normalisht është një rol shumë i rëndësishëm. Për shembull, Ardhnori dhe Vlora nuk pajtohen as pak. Let Vlora. A Vlora? Zakonisht kë nuk është cila pjesë, domethënë, cila temë është ajo që ju të dyve ju krijon, domethënë, debat edhe asesi nuk pajtoheni me njëri tjetrin. Kemi disa pika diskutimesh. Kur jemi tona profesionale, gjejmë shumë gjuhë të përbashkët, si janë problematikat e njëjta që na përcjellin. Kur është çështja personale, atë unë jam ajo që zoj debatin zirit, do çështje për të diskutuar në pikë të rrafshit, kështu që janë ajo përditshmëria, janë ato gjërat që ndoshta na femrat jemi më kërkuese, edhe unë e nxjerrim më të lashe, kështu që Ardhnori është një dëgjues i mirë në këtë raste, po i vjen kështu spray qelli. Do të thonë më temperamentin këtë rast është Vlora se sa Ardhnori. Do të tema po. Po, po nxjerr. Do tema po. Do tema po. Se për çfarë çka është e kundërta? Tash varet, po për çdo tema po, është më kërkuese dhe është më debatuese në kuptimin e në shtatë detajeve. Në ato raste, po më interesan Ardhnori, kur do më thonë, fillon një debat, është goxha këmbgulse në diçka që po e kërkon, edhe a ja lëshon rrugën, a edhe ti shkon me të njëjtin vibe, me të njëjtën në vijë me Vlorën. Pas parasysh në krejt e dim, që jetojmë në Prishtinë, e dim trafiku është i stërngarkum. Kështu që kemi kohë edhe me dëgju, kemi kohë edhe me debatu. E vërtet. Edhe kështu që unë jam një dëgju si mirë, krasë koncentrimit tim në komunikacion. Po. E kam një pjesë të koncentrimit edhe të tema që i trajton Vlora. Kështu që jam dëgju si mirë, më i me thonë në këtë aspekt. Edhe kam kohë me dëgju se jemi në trafik. Po, po i bjen kjo që veç në trafik e kene qatë jo, kohën. Jo, s'diskutu. Po, a e gjeni edhe kohën, do me thonë, për njëni tjetrit edhe jashtë trafikut, jo vetëm në trafik. Edhe jashtë trafikut, po e thashtë si me humor, edhe jashtë trafikut është ajo pjesa, po përgjithsisht është mirë. Okej, okay. A e mbani mend takimin e parë që e keni pas të dy, me detaje është fjala? Po, unë e mbaj mend. Po. Vlora, po filloj me ty. Si ka qenë? Është dita e parë punësime, është dita e parë dhe e njohjes Ardhnorit. Në një ditë i kam fituar të dyjat. Është shumë e çuditshme. Në fakt është nuk e kam ditur, që këtu jetë bashkëshorti. Po. Po në ditën e parë që pranova postën si mësimdhënëse, zëvendësin atë kohë më dërgoi në klasën ku kisha për të qenë kujdestare. Edhe rastisi që në atë premte Ardhnorit ishte po në atë klasë, okay. Më njoftoi, më prezantoi dhe ishte e njëftova thjesht si kolegë. Pastaj në rohë ditët e kujdestarisë, bashkarisht ishte po ashtu ditë e prante, dhe kështu filloj njohja për një kolegë realitetit të mirë fillt, vazhduam tutje njohjen, po mbaj mend çdo gjë në detaj, kështu që kam sikur të gjiruar për gjithmonë atje.